në postin e presidentit? Jo, nuk është që kanë këmbgulur Partia Demokratike e Partitë Kosovës. opozitare përgjithsisht kanë thënë që presidenti nuk duhet i takoj shumicës, pra lëvizjes vetëvendosje, po e them përgjithsisht 3 partitë kanë thënë që të gjitha postet nuk duhet i takojnë lëvizjes vetëvendosje. Unë konsideroj që lëvizja vetëvendosje pikërisht atë po e bën, se në mandatin e kaluar që ishte mandat i plot, 4 vjeçar, lëvizja vetëvendosje kishte të trija këto institucione, krerët e këtyre institucioneve, edhe qeverin, edhe parlamentin, edhe presidentin e Republikës. Dhe nuk di që ka ndodhur diçka jashtëzakonshme që për të merret për shembull për të keq në atë pjesë. Kështu që kanë funksionuar jashtëzakonisht mirë, ndërsa tani lëvizja vetëvendosje dëshiroj që vetëm ekzekutivin, do thotë kryeministrin ta mbajë për vete, është e gatshme që ta ofroj pozitën e kryetarit të kuvendet njerëz nga partitë opozitare, në këtë rast Lidhja Demokratike të Kosovës ose Partisë Demokratike të Kosovës, ndërsa presidentit jetë një figurë konsensuale nga bota akademike ose nga shoqëria civile që arrin një dakordim të gjitha partitë që përfaqësohen në kuvendin e Kosovës në mënyrë që të votohet nga të gjithë dhe të kemi një president që përfaqëson unitetin e qytetarëve dhe një figurë kredibile që e plotson atë pozitë. Ju po thani që jeni të gatshëm ta jepni postin e kryetarit të kuvendit. Por tash nëse shkojmë pak prapa në kohë, pra vitin e kaluar, ju insistuat shumë që kjo pozitë pra i takon lëvizjes vetëvendosje.